Atëre, ky është plazhi Kontiki, Baj Priam. Mbajmë një standard jo shumë të lartë në kuptimin e çmimeve. Sa e kam për shembull një çadër me dash me nejt. Këtë periudhë është 1500 lekë të reja. A ja vlen me punu në Bregdete? Për mua me fjalë është puna me burr të punosh në Bregdet. Po. Fitimet janë të mira, besoj. Si thon, afër detit, afër mbretit. Mestimi masi që erdhëm pej plazhës qendrës, janë të nis pej, do të thonë këtë pjesën e Lorës me kry. Erdhëm te plazha Kontiki, nëse e thash mirë. Një plazh që si erdha ma morë zemrën, mo për ujë s'po flas, sidomos është uje me ta knash shpirtin mos më tut me himula. Zolli si ndërmi tybe, për menim temi. Është diçka e njëjtë, po tash për më shumë detaje rreth këtij plazhit, edhe bir baçit Barbiçit nalt na flet edhe menaxheri i kësaj pjese. Qysh je vlla? Hajde, dere shavës, mish. Më shëndet familja. Eci mirë kam. Qysh je puna? Puna e kemi deri tash mirë ka qenë, me të huajt, me shqiptar. Mirë. Ecim është akoma fillimi, do akoma me fjalë, presim akoma më shumë, po që mirë ka qenë deri tash, jo se jemi keq. Tash qeshori, domethënë tash korriki gushtin pak ato mujt që i frekuentojnë më shumë Bregdetet. Po, koriku, gushti janë muajt më edhe pse pushimet njerëzit i marrin atë periudhë që janë shumica e njerëzve që merr atë periudhë, po qeshori gjithmonë ka qenë pjesë e beharit që ka qenë më pak e frekuentuar po them për turistët, po që ka edhe turista, edhe të huaj, edhe për Kosovë, edhe Shqipëria që janë edhe jashtë, po që jetojnë edhe këtu. Tregom që shtiret kjo zona e këtij plazhi që viket direkt mas qendrës? Atëre, ky është plazhi Kontiki, Baj Priam. Zona këtu e plazhit quhet Shkëmbi Doktorit. Shkëmbi Doktorit. Po, që i kanë thënë që në asaj kohë më përpara ka qenë plazhi Shkëmbi Doktorit, i thoshin. Tashi është plazhi Kontiki, Baj Priam. Okej. Çka i ofron ju klientave? Na tregon? Atëre, klientat për ne janë normalisht si në çdo vend e tjera janë primarët. Normalisht. Po, kemi shërbimin e çadrave, shezllonave, shërbimi pjesa e barit, normalisht edhe dushet për ata që janë në plazh. Bishbari është kjo pjesa këtu. A vazhdojmë te bishbarin nalt? Ka dole? Edhe shërbimet janë me fjalë, si thon, shërbime për plazhin. Për çdo klient që vjen, po. Domethënë pej atje që përmban fillon Shkëmbi Doktorit është ai atje. Po. Me fjalë pak më këteja fillojnë këto që janë pjesa e shërbimit tonë që janë çadra, shezllona. Edhe vazhdojmë deri këtu ku jemi tani. Te pjesa e shërbimit pasaj për pije, për ngrënie kemi edhe pizzerinë, edhe këto gjitha që sanduiçe, pizza, tost, brioche, lëngje frutash, gjitha këto qa duan me fjalë në kohën e verës. Edhe pizzeri, po edhe bar edhe tualet, po shoh? Po, tualet i patjetër, dhe ai është i pari që duhet. Ajo duhet, po. Tregom për fjetje, a keni edhe fjetje apo veç posedim të plazhit? Po, atëre, kjo plazhi këtu me fjalë siç e thash quhet Kontiki, Baj Priam. Priam është hotel Vlora Priam që ndodhet është këtu sipër, se tash se shkojmë dot nga çadra. Edhe është me fjalë në shërbim të hotelit, edhe plazhi. Po, gjithsesi, jo vetëm për hotelin, por edhe për klienta që vinë kështu, që s'janë të hotelit, që vinë nga jashtë, janë gjithmonë të mirëpritur. Është shtrejt në ordë te Kontiki? Te Kontiki është, nuk do thoshja shtrenjtë, po do thoshja normale, si çmim. Ata që vinë... Mbajmë një standard jo shumë të lartë në kuptimin e çmimeve. Me klientelën e kemi klientelë shumë të mirë, se i kemi që vinë vit për vit të njëjtët klientë, fjalë edhe janë të kënaqur. Okej, tregom ata që vinë jashtë hotelit, se ta më shumë është për... Me fjalë primare janë pjesa që janë në hotel. Ata që vinë jashtë hotelit, sa e kam për shembull një çadër me dash me nejt, te plazha ju këtu? Tani, me fjalë, në këtë periudhë është 1500 lekë të reja. Një çadër me 2 shezllona, që do të thotë 1500 lekë të reja. Ne bëjmë hapje në mëngjes, në ora 7 mëngjesit, edhe mbylljen e bëjmë në 11 të darkës. Që do të thotë në mëngjes, që kur vinë deri në darkë, ajo çadër është për personin që paguan 1500 lekë. Okej. Domethënë me këtu di ka 15 motorë, domethënë
Po. E ki pej 7 dhe mëngjes dhe një mëjet natës është çadra jote. Po. Asa nuk do të marrë me ta nxon dikush se ti shkon apo Jo, diçka. shkon se ka momente që do të çesh aty se me orë të tëra sado që të rish prap vape dita do shkosh do hash bukë, ke nevoja personale apo diçka të tjera. Do çesh aty e ke prap atë tënde kur vin. Okej. Nuk është se ndryshon që me fjalë e merr dikush tjetër ose erdhi dikush tjetër do zë ty atë. Ajo ti e ke bër pagesën tënde dhe ajo ngelet e jotja. Që sa ku vllajnë këtë pjesë këtu? Ky është sezoni 3 që ne jemi. Sezoni 3. Po. Tregom, a ja vlen me punu në bregdete? Të them për mua që unë tashi pavarësisht se jam në Vlonjat, jam rritur në Vlorë e gjitha këto, për mua me fjalë është puna me burr të punosh në bregdet. Se ke të bësh me njerëzit, normale edhe e losme patjetër, na një rastistë dhe e mërzitshme se varet, po që është shumë e bukur, ja vlen. Ja vlen. Po. Fitimet janë të mira, besoj. Fitimet normalisht po, se ndryshe. Si në bregdet. Si thon, afër detit, afër mbretit. E shqiptarët Kosovës apo vinë apo ka vizitoresh? Ka. Ka që kanë ardhur, ka dhe shqiptarët Kosovës që janë jashtë Shqipërisë, jashtë Kosovës, jashtë Shqipërisë që jetojnë diku jashtë edhe vinë. Ka dhe në ata që vinë shumë. Po bukuria e këtij plazhi me të kënaqsh puna që e sheni qytetin komplet. E cili ishull është aja atje vëlla? Ai është ishulli Sazanit, kurse ky është gadishulli Karabrunit. Okej. Do thonë me pamje ka ishulli. Pastaj është Zvërnet, si thithemi, Krauande. Direkt për rrugës vish drejt shkollave të poshtë dhe vjen qytet e pas ke çadrën tonë. Domethënë a shërbet pe i barit poshtë? A mund të më shërby? Ka, është shërbimi, janë 3 çuna që punojnë vetëm me shërbimin e barit poshtë. Bëhet porosia me fjalë edhe dërgohet poshtë me anë të çunave. Halal e qof. Mu ma mor zamrën si vend, mos më të rrajt. Jeni të më pyetur, kurdo që të vini jeni të më pyetur, jo vetëm juve, po gjithë shqiptarët e Shqipërisë e të Kosovës me fjalë është jo se jam unë, po që është një gjë që duket vetë, s'ka nevojë për shumë reklam. Ne shikojmë, kemi bredhur, kemi qenë në për shumë vende, po që prapë si vendi jot ngelet vendi jot. Jo që kemi edhe më të bukurin, po them, paktën në Evropë çka kemi qenë që kemi parë, është një nga më të bukurit. A na fal që të morëm kohë. Jo, jeni të nderuar. Zoti trujt, faleminderit shumë. Edhe ju mirëpresim gjithë shqiptarëve, shqiptarisë kudo që janë. Faleminderit shumë te vëlla. Shikues në Rum, pjelo me pamjet e kësaj pjese këtu, me një vend, me një plazh cilën ja vlen me ardh, shumë qetësi, shumë privatësi. Si kam me sa më shmor me pa dhe jo me syt ju që shbeshon e sa këto momente. Atëre, ky është plazhi Kontiki, Baj Priam. Mbajmë një standard jo shumë të lartë në kuptimin e çmimeve. Sa e kam për shembull një çadër me dash me nejt. Këtë periudhë është 1500 lekë të reja. A ja vlen me punu në bregdete? Për mua me fjalë është puna me burr të punosh në bregdet. Po. Fitimet janë të mira, besoj. Si thon, afër detit, afër mbretit. Me stemi masi që erdhem pej plazhës qendrës, janë atë nis pej, domethënë